U fiksua me vajzën e mitur që pa në park dënohet me burg shqiptarin në Londër për ndiqte 11 vjeçaren. Një 22 vjeçar shqiptar është dënuar me 8 muaj burg pasi ka përndjekur një vajzë 11 vjeçare në Londrën e Jugut. Erson Sina i pas tre në atë kohë u fiksua pas vajzës së re, pasi e pa në një lokal dhe e ndoqi për 4 ditë. Sina u shfaq në mënyrë të përsëritur në banesën e saj. Ai u pikas nga nëna e të miturës, por gruaja besonte se 22 vjeçari kishte ndërmend të vithë shtëpinë. E oma e kuptoi përfundimisht se fiksimi i Sinait ishte për vajzën e saj. Pas marrjes në pyetje në polici, Sinai shpreu besim se kishte të drejtë të trokiste në derë, duke pretenduar se kishte parë një vajzë që i pëlqente në park. Ai këmbgulli se mes tyre kishte një pëlqim dhe dashuria ishte ndërsjellët dhe se askush nuk mund të ndalon të që të ndiqte atë. Avokati i ti argumentoi se klienti i ti nuk ishte mundur të komunikonte me familjen dhe fqinjit e viktimës për shkak të një pengese gjusore. Sinai pa një adres fikse u deklarua fajtor për ndjekjen dhe shkaktim të alarmit apo shqetësimi serioz. Krahas dënimit me 8 muaj burg, Sinai është shqiptuar edhe masa e ndalimit që të mos kontaktoj me vajzën apo familjen e saj dhe të vizitoj banesën e tyre.